Përshëndetje miq, mirë se erdhët në Double RPX. Sot do të mësojmë si të krijojmë këtë efekt. Për efektin që ne na duhet të hapim foton në aplikacion PixArt. Presim sa fotoja të hapet në aplikacion. Okej, vetëm pak sekonda do na vënoj. Atë fotoja sapo është hapur, shkojmë tek cut. Atëherë, në që se shtypim person, do selektoj automatikisht personin. Presim vetëm pak sekonda sa ta procesoj. Ok, kjo është selektimi që ka bërë për ne aplikacioni. Save-ojmë. Japim save. Selektimi më të bëjmë edhe vetë manualisht, por që për tjeshtë si veprimje zgjedhim mënyrën më thjeshtë. Ky është selektimi që ka bërë aplikacioni për ne. Tani do na duhet të ndryshojmë backgroundin. Shkojmë tek fit. Jo, më falni, para se shkojmë tek fit, do aplikojmë disa efekte, tek effects. Do aplikojmë këto maskat që përgjithsisht i përdorin për ta bërë pak më shumë si efekt cartoons. Shohim pak se çfarë ndryshime do na sjellin duke ndryshuar blending mode. Gjitha duken interesante. Soft light, hard light, difference. Unë besoj se të zgjedh dark light. Mund të zgjedh edhe multiply edhe normal, sepse normal mund të aplikoj një filtr tjetër. Ja ta provojmë një herë. Ok, kjo është pak a shumë një nga ato çfarë ne mund të përdorim, ose më zgjedhim të tjera. Gjithsesi ajo çfarë un preferoj do ishte të zgjedhim atë çfarë kishim në fillim. Edhe një herë. Ops, klikova tek gabuar. Kjo të ka jo që duhet, që duhet. Në të shkën dhe njërë këtu, ndryshojmë blending mode, multiply ose darken, që të ketë ngjyrën që unë dëshiroj, nuk e di se kush mund t'ju pëlqej ju më shumë, por do zgjedh darken, sepse nuk është aq e fortë sa të na bezdisi. Në shkën dhe njërë tek effects, po zgjedhim këtë efekt. Kjo që në qoftë se ne do ta ndryshojmë multiply, darken, light, screen, overlay, soft light. Ratë parë duket një efekt shumë i fort, por që ka një gjë në momentin që e ullë. Fillon e merë një pamje tjetër. Shikoni, before and after, before and after. Parë dhe pas, dhe before and after. Ok. Shikojmë këtë, si do na duket. Më duket më e këndshme për syrin. Nuk të vret syrin aq sa për të thënë. Ok, kemi shumë filtra tjerë këtë në vazhdimësi që mund t'i shfrytëzojmë për realizimin e fotos, por që nuk do humbasim kohë, ju mund t'i provoni vetë kur të keni mundësi. Tani do klikojmë tek fit. Qëllimi i kësaj procedure këtu është që ne t'i ndryshojmë gjurën e backgroundit, që shikoni, kjo është fotoja që ne kemi përzgjedhur, dhe tani do ndryshojmë backgroundin. Edhe do të shkojmë tek opcioni sticker, si që shikoni këtu në mesin e komandave, është sticker e shkruar, që një qartë për gjithë. Efekti që do kërkojmë në këtu të jetë
Si që e konë kam kërkuar edhe më përpara, dripping effect. Do ta gjejmë, do ulemi poshtë për gjetur një që na përshtatet më shumë ose të na pëlqej. Ky këtu më duket interesant. Epe, ne do vim këtu, ta bëjmë pak, më njërëm dhe më të madhe se trupi, gjërësia e trupit, gjërësia maksimale e trupit. Dhe do të shkojmë tek blend. Blend mode, overlay dhe linear light. Si që shikoni, lartësia është pak më e madhe nga që duhet. Na duhet që ta spostojmë. Okay. Kjo është pak a shumë mënyra. E ngushtojmë pakës që të na vijë ashtu si që duhet. Tu nuk do unë pas më shumë kohë, ju mund të zgjidhni edhe një efekt tjetër si ky ose tjetër më i vogël, nuk e di, më për masat ndryshme, si që pat ju aty kishtë disa opcione. Unë po e lëmë me kaqë për momentin, sepse ideja është që thjesht ju atregoj ju rrugën që duhet ndiqni për ta realizuar, dhe jo ta realizoj unë në mënyrë më perfekte të mundshme. Tjetër, atëherë, në këtë moment, po thuj se ky efekt është i përfunduar, gjithsesi kemi pafund gjëra që mund t'i shtojmë, mund ta heqim këtë dhe thjesht të kërkojmë në mënyrë të lirë efektet ndryshme. Glitter, tekst, shojmë këtë glitter, çfarë na del. Mund të kërkojmë një pafundësi gjërash. Shajmë. Neon. Atëherë. Zgjedhim një nga këto. E zmadhojmë pak. Do ta krijojmë një efekt, themi, ovale. Bafshim. Kështem hardness, sepse do t'jemi pak më precizë në skajet e saj. Si që shikoni, kur të afrojmë këtu, do t'jemi sa më të sakë. Ja, këtë lloj forme. Okej, edhe një krau tjetër. Okej, do marrim restore. Restore do t'ja ulim pak hardness. Okej, diku këtu. Edhe, që patë më mështohë më shumë se që duhet. Por që do e regulojmë. Okej, nice. Mund të shtojmë shumë gjëra tjera, si për shembull ta lëvizni pak më lart këtu. Ne shikoni që është tani në këtë moment që unë lëviza është pak në formë jo duhur, do të bëjmë pak restore këtu, sepse shikoni në pjesën. Okej, edhe këtë, edhe fshim me qetësi, nga dalë, në mënyrën sa më graduale. Tërë, do të shikojmë pak hardness të. Do të regulojmë,
size, does not impact size, që ta kemi më të madhe se size duhet të jetë pak më e madhe se sipërfaqja e gishtit që të kemi mundësi që ta kontrollojmë vizualisht. Nëse të shikoni, hop. Ok. Është ok për mendimin tim. Këtë elementin një shtova thjesht për të pari u se si bëhet. Për të dukur që është nga mbrapa dhe jo nga part, kryon një ide vizuale që është elementi që në shtuam është nga mbrapa. Pastaj në qofse do kthehemi këtu, kemi disa të gjitha këto që mund t'i përdorim sipas fantazisë tonë, por që ja shkoj të mora si opcion këtë pjesën e zjarrit, nuk e di se si në erdi mund të marrin dhe këtë. Mund të aplikojmë në gjithë foton. Shikoni. Dhe për shembull, blend mode. Në qoftë se do shkojmë tek screen, ja ku është screen, shikoni, duket vetëm si zjarri që rrin vetëm tek portreti, sepse screen është ai blend mode që i heq ngjyrat e errta dhe lë vetëm ato që janë të ndriçuara. Kemi edhe multiply, për shembull multiply normal, multi screen darken, lighti është pak edhe më i fuqishëm se ja add, për shembull efektin që mund të realizojmë nëpërmjet add. Nëse do dini të përdorni blending mode, do keni mundësi të shtoni shumë efekte. Largohemi nga kjo lule. Nuk mendoj se do i shtojmë lule. Mund të bëjmë një gjë tjetër, duke qenë se tani pothuaj se nuk do aplikojmë efekte tjera, nuk e di. Ndoshta mendoj që këtë zjarrin do t'ja heq. Nuk pëlqen. Nuk pëlqen sepse pengon gjithë pamjen. Do bëjmë një rregullim të vogël që unë po shikoj. Do marrim lapsin. Ngjyra duhet të jetë size. Tag. Color white. Ngjyra duhet të jetë bardhë, që ne të bëjmë të mundur, si që shikoni, ka një paragrafi të vogël këtu. Size. Opacity. Set. Edhe ground këte. Si që shikoni, po mundohem që këndet mos t'i kema aq të theksuara sa që ishin në fillim. Edhe këte. Nëse kuptuat i denë se qëfar duhet bëj, të bëjmë dhe një crop. Në tërë një crop total, sepse duhet që portreti tjetë me i pranishëm. Së të kemë kaqë themi ajer dhe të rrëtëllë fotos, kaqë boshlik. Edhe kjo dhe jetë foto e përfunduar.
Që falem deri që në ndoqët. Gjithë mirat.